në këtë periudhë, në këtë moment të situatës politike, ju personalisht si jeni, si ndiheni? Jemi përfaqësues të opozitës. Sigurisht është një dëshpërim i madh. Kemi vite që denoncojmë, kemi vite që qëndrojmë në opozitë për shkak të një pushteti totalisht korruptuar, një pushteti totalisht që ka përdorur të gjitha format për qëndruar në pushtet, vetëm votën nuk ka përdorur për qëndruar në pushtet, dhe një opozitë që patjetër ka ndasitë veta, konsekuencat e veta të paktën vitet e fundit, por atë që di të them unë është që ne jemi një grup opozitar që denoncojmë, që bëjmë opozitë dhe që më besoj që përfaqësojmë opozitarizmin shqiptar në mënyrë më denjë. Megjithatë, ka një trishtim në fakt në opinionin publik, nëse e sheh. Ju keni qenë edhe konsekuent, veçanërisht në 2-3 vitet e fundit të aksionit tuaj politik, ndoshta edhe më herët, me të drejtën, sidomos nëse kemi parasysh denoncimet për aferat kryesore për të cilat po hetohen sot, janë edhe më të hershme, nga kanabizimi te incineratorët. E megjithatë, në këtë lojë shahu, ju duket sikur godisni ushtar pas ushtari, pas ushtari, pas ushtari me një logjik krejt të drejtë normale, ndërsa kundështari juaj ju godet e fillon goditje nga sipër. Nuk ju prek element poshtë, fillon kryetar, bashkryetar, kryetarin e partive tjera aleate. A keni një këndështrim për këtë? Është një percepcion. Spari ne gjatë gjithë, po themi, në 11 vite në opozitë, kemi denoncuar duke filluar nga strukturat e Partisë Demokratike, zoti Berisha patjetër dhe zoti Basha dhe po gjithë të tjerët që kemi qenë gjatë gjithë këtyre viteve, kemi denoncuar, mos harron që kemi denoncuar kanabizimin e Shqipërisë mbas vitit 2013 dhe që pati më pas edhe arrestimin e ministrit të Brendshëm patjetër. Kemi denoncuar